të qëndrojmë në pyetjen e fundit se përket të kësaj pjese, meqense ndoshta një edhe më mirë, cilat kanë qenë tre gjërat që nuk të kanë pëlqyer në rrugtimin e Efit në Big Brother. Shikoj, me thënë të drejtën, rrugtimi i Efit në Big Brother mua më ka pëlqyer shumë. Ka qenë shumë transparente, vetvetja, dhe gjithashtu gjak nxehtë. Domethënë, thjesht kjo tregon që ajo kështu ka qenë dhe në përputhen dhe është pjesë e karakterit saj.